Reality show më i famshëm televiziv prej vitesh e ka kryuar profilin e vetë edhe në teatr. Big Brother VIP Shkodra 2, gjitë në skenën e teatrit Migjeni, Mjeshtrat e Mëdhenj, Zyli Hamiloti, Drante Gjaj dhe Besnik Qinari, përkra aktorëve të rinj, në role e karaktere tashmë të dashura për publikun prej personave të vërtet të shtëpis më të famshme në vend. E freskët dhe plot energji në sken, Zyli Hamiloti i sfumon 77 vitet që ka mbi supe sa herë shfaqet për para publikut. Sonte e kam një vedi 20 vjeqe. Nuk e din oshta se kam justifiku këtë që po thama, din shfaqe, po me këta artistat mrekullueshëm. Po ndjehem shumë mirë kur vi qytetin tem në skenën time, që është teatri Migjeni, dhe këtu kam shumë përgjegjësi për të bërë gjëra shumë të bukura që i meriton publiku shkodran. Fakt isha shumë kurioz, po flas për rolin e Luizotit, sepse nuk e disha se si do pritet të pas parasysh se për Luizin flitet gjithmonë e më shumë. Isha shumë kurioz se si do të pritet, jam mundu mi kap në detajet. Shkodra është ndër të vetmet qytete që ka arritur të mbajë estradën profesioniste, u breziri po e trashëgon aq bukur këtë traditë. Big Brother VIP Shkodra 2 do të shfaqet netët në vazhdim në teatrin Migjeni, ndërsa kërkesat e shumta të publikut mund ta zgjasin edhe më aftë tëra këtë spektakël, siç ka ndodhur vitet e shkuara.